Unë kur dalë këta, me full për Amerikën, këta tutën këtu. Nderuar kryetori kuvendit, falënderit shumë, nderuar kryeministër, kabinet qeveritor. Jo, thashtë, jeshtë këllu në Amerikë, të dëndë që ka me në kalëzu, po të nderuar deputet të Republikës, qytetor të nderuar, një përshëndetje speciale shkon edhe për mediat, edhe për policinë tonë, për një punë të zgjash zakonshme. Këtë shkurt, qytetor dojnë me ditë, ku jena konë me verjun, kur kena onë në pushtet dhe kosët. Situata, su konë asë njerë ma mirë. Ju e dini që zgjedhjet e Serbisë në Republikën e Kosovës janë nol, kur këta dy ontë kanë bërtit e nuk janë konë aty për me ndalu. Referendumin e kemi ndalu, i kemi thirë, hajtë dhe bashkëpunojmë, ndalujmë Serbinë me mojtë referendum, nuk vishin, se preqin mos ambesolda, për nashon neve dhe jam mormi pushtetin, se të me kuptu këta veç për shtetë se kanë. Kriminellet për hupin fuqinë e tyre, rrugët ilegale për mbyllën, kontrabonda për zvogljot, modrat për shdoganon dhe mjetet për shkojnë në thesor të shtetet e ju të banditave, ju atyne që janë ullë për koltuqet e këtyne tjerve. Për fundimi, sukon ma mirë edhe, pra për thamë, mos harroni ku e kemi gjithë. Opozita pra e ko për pushtet e ju për shtet, përshka këse e keni vrejtë se mrena nuk kanë ku më kopë. Këgrem korupcion nuk kodë gjithë shka për shkon mirë, raportet në ndërkombëtore ndollin pozitive, edhe të ashtë krejtë sartë kopi mina me Serbin, këta e ka një fashprej se mos e rasisht po del për zëndikësh. Po harrojnë që deputete Republikës e votuin edhe shkarkojnë qeverin. Angut opozitën. Kryot bindja që na jena në betej me Amerikën e ju me Serbin. Si që shtu dojnë me shqit e qëtëtorët, me ju trishtu juve. Dhe botë jo thirë për vrejtët që i kemi nga bëjeja dhe shëbëja që në të ndryshme. Vesh për javë, citoj, kërkesat e Borelit që i ka qitë dje si përfaqësues i Bashkimit Evropian, zgjedhjet të reja, diçka që kurse ka përmend më herët, se zgjedhjet janë mojë, qëto që janë mojë janë të reja, ta shi ka lyp të reja. E dyta, me u siguru, thët, pjesmorin e sërbet Kosovës në këto zgjedhje, shka me bona, me shku me zërmi kopa, s'po kuptojnë, me shku kriministi me policimi qitë, ata me dolin zgjedhje, qëto e thët Boreli, po një dolin, a i do të me shku me adhon këto vëqicit, sa i ka thonë më zdilni? Kërëministri ka thonë, dilni dhe votani. Edhe tjetra, asociacioni. Pe ketë marveshjes, sytë e Borelit në asociacion. A komër në i këshpe opozitës i delë dhe të kërë që kimër, së skolidimër që jam bëje. Kukë, pëse mërë potu një ka të shumë për... A pe kuptonë, kërkesat e ti janë të pasin qërta ndajtë Republikës Kosovës. Asë një fjole Borelit për shurin e strukturave kriminole, asë për zbatim për marveshës të për të pagjeturit, asë për rrymën, asë për 39 marveshët tjera, e onë e ka njerë për e shëtë që Kosova, ose Borelit, po menej për e shëtë që Kosovën ne ka vonë dhurotë, që tha kërë ministri, nuk e kena dhurotë qiptorve, ta shtë të smujna me kompenzu vëqishin se nëse e kena morë Kosovën, Kosovën e kanë vjedhë, dhe arsye na që jemi jashtë kufive është vetë Evropa, pa vërësia Shqipërisë është shpol me Kosovën mrena. Pa fojnë tonë kemi përfundu në thundrën e Serbisë, e cila ka vjedhë Kosovën, e ka vërë, e ka prej Shqiptorë këtu, jo vëshë luftën e fundit, që ajo ka kulminu me genocid për që 100 vjetë. Aja keni dëgju, na i kritik në daj Borelit pej opozitës. Zosë bojnë, s'ko lidhja a fulku në Kosovës. Kërkesat e shëbave, njohjet të procesit të rezultatit, do më ndalë procesin e rezultatit shëbat e kanë njohët. Kam pajtu me Curin, po ju me përfundimin, po kam pajtu me Shkokën, po ju edhe pasojat, policin, edhe komunat. Pse kryetor kanë shku komuna dhe pse policia po qëndrojnë atë. Edhe shqetësimet që i kemi dëgju janë se Rakiqi dhe Vuqiqi po thonë që qytetorë sërbë atje po ndjehen të kërcënuar. Pe kujt, pe policisë tona, na kena sërbë dhe në jugë vendit. Që jetë bashkjetojnë midis shqiptorve, që kanë polici të Republikës Kosovës, kalëzama njëherë që ka dolë një sërbë, një këtë vërën të ka dolë, ka thonë, po ndjemi të kërstuar nga policia Republikës Kosovës. Policia e ko vërën në kejtë teritorin e Republikës. Pra ndaj, kam thonë edhe vazhdojnë me besu që është e pa drejtë, përshkak se policia nuk e kërstuar në ato. Kërstnimi vetëm që ka ordhë për strukturave kriminole të Vuqiqit. Nëse po flosim për sërbën dhe veri, pro për shqecimin e tyne, ata që po kërkojnë mu integru, po sulmuon. Ata që po kërkojnë me këthy torgat, pej ato të Kosovës ka Mitrovica, në Republikë Kosovës, po ja djegin vetura strukturat kriminole.
Borelli asnjë fjol. Ata që po kërkojnë të garojnë në zgjedhje, por me kriju pluralizën, po i kërcnojnë. Disa për tyne edhe i kanë vro. Pro, ata politikanë që kërkojnë më sfidu, vritën e kërcnojnë, 70% e qytetarëve në veri të vendit, sondazh është, nuk kuxojnë me shprej mendimin e lirtë të tyre për një mendim politik. Pro, shqetësimi është për sërbën në veri që s'po mirët kërkush me sërbët. Problemi po është te strukturat kriminale. Dhe sa një jugë i njëti komunitet jeton, nuk o asni problem, mirë po janë strukturat kriminale problematje. Ta shpytja si do të vazhdojmë, a kemi me qenë konstruktiv. Po Kosova o kombe konstruktiv i ka dëgju, i ka bodhët komuna, ju ka dhëmë privilegjën kuven, privilegjën votime. E kemi do Mitrovicën në dy pjesë, duhet dëgju bashkësinë ndërkombëtore, edhe sot sërbë gëzojnë drejta speciale. Në nën tjetër, çka me marrveshjet që s'pi respekton Serbia, pa gjetorit, rrymën edhe sona du të mja pagu rrymën që mu borë që është ndërkombëtore, edhe më shku mu full në përket konferencat, ku Borelli dhe ambasadori Amerikës e morën shumë seriozisht. Pse nuk ka prioritet rryma? 100 milion euro për Republikën e Kosovës janë 3% e buxhetit tonë. 3% e buxhetit amerikan bojnë 180 miliard dolar. 3% e buxhetit Sponjës bojnë 18 miliard euro. Borelin du të me vetë paguiti 18 miliard euro. Një komunitet e disë ta paguin rrime dhe ta këshim shpëragën Sponja. Që kjo s'po botë asë një arej serioze. Speni Borelin të thonë që kjo është shumë e sinqerë. Na jena fukaro, 100 miliard euro janë shumë për neve. Po që të dyqysh po bon tem, asë një në opozitën kur të thonë që ne një goti po bëje ako keqë. Ju, anë amëshoj neve këta masatyne. Aleat matë mirë, Shëbaja, në Balkan nuk ko se Albin Kurti. Merë në lezën një raportët, ju për njërin që. Gjdo raport, e këshurë për liri shprejës, jemi venin e por. Për sundim të ligjit, Kosova prin venin e por, jemi kont fundit, para fundit, tash dolim në venin e por. Luft dhe krimit dhe korupcionit, këtë ambasodat e pranojnë dhe pajtojnë që njemit përkushtum dhe kryeministrit përkushtum. Në rajon, nuk ka kryeministër ma demokrat. Zhvillim të demokracis, Kosova ka ma shumë se këtë venet e rajonit. Tash që ta e lypë Amerika. Amerika problemin e vetëm që ka posë këtu 20 djetë të tëjke, pe vjadhe shpjën e juvë, në kulet familjorëve të ujnë të prejkë. Që kjo është ndollë, edhe që kjo është suksesi Amerikës që më smukon borë të yne, për më bon historie suksesit që më namor shambull këtë globin. Mi për kuptane, që Albin Kurti Aleat Mik nuk o vetë ambasoda. Ne ndojmë vlerat njëjta dhe kemi synimet për bashta, tash a ko mundësi që na me posë ka nere mendime ndryshme për rrugën se si dëshirojmë të jarim të objektiva. Së është normale me posë dalime. Njëjtën ku, shqiptorët këtë republikë po e shohin dalimin e trajtim. Shkon policia në teritorit Republikës, dënohet Kosova, mëna është e pa drejt, anë a du të a themi këtë. Shkon kryetori në objekt komunal, dënohet Kosova, e pa drejt. Marveshjet për torga, mos implementoni. Këta vetë i kam pas në shkru, në i thëmë, oke, hati implementojmë. Në, më zbanë, më së prekni, po pëse në shkru ishi? Cila është arsye në me shku me vazhdu, me në shkru marveshje me Serbin, ku nuk implementohet kur gjo? Kriminal të sulmujnë këfurin, policinë dhe gazetort, dënohet Kosova, e pa drejt, e ngrisin shqetësimi për shqiptorën Lugin, a thonë, mos u merri me këtë punë. Vuqiqi, kujdeset për sërbën Kosovë, e ulin tavolinë, së cëllën tryjesë. Vuqiqi kërstënën me luft, nuk respektan asë një marveshje, asë një vrejtje për Borelit, e pa drejt. Ne bojnë marveshje për të pagjetorit, nuk leviza zho, si kur e shojnë një fara rritje të pagjetorit, bëja, e ko për tërpën mendoj. Nuk është në farë marveshje me i këtu njerëzit që i kanë vërohë edhe i mojnë atje. Si shdo është më konë asë pjesë e marveshjes. Po s'ko për këtë punë heqë. Besani, ne shojmë e dim që trajtimi nuk ojë barabartë. Dhe kjo po shqirë dhe shqiptorët e dojnë Evropën. E dojnë shumë Evropën, po e dojnë vlerat e Evropës. Ama Evropa nuk e ka tregu gjithë dashninë ndaj nesh. Mos më thonë që historikisht kemi humë si pasoj e Evropës. Shqiptorët e dojnë shumë Amerikën. Ma shumë se gjdo tjetër shtetë mikë. Mendë në lojnë mas Amerikës. Po se dojnë a ma shumë se Kosovën. Na vlerësojmë dhe vendosim për Kosovën, a më gjithmonë kërë t'jemi me ta. Po që mësë marveshjen,
1% të tyre, mos e merrni si sulm ndaj Amerikës, nuk ka sulm. Kështu që Orna? Kryeministri në Kosovë është Albin Kurti, është kryeministri ma progresist dhe ma demokrat që është dhe mbetet aloti mai madh që ka pos Amerika në herë në Republikën e Kosovës. Amerika në ka thonë luftën e krimin, luftën e korupcionin, ndalit këshijat, ato të këshijan ato të luftën gjithë teritorin e Republikës, përshkak se kriminellet nuk mujnë me indo, me etni, as me nacionalitet. Ne do të punoj me luftën desa të bëhë shteti Kosovës, ku se ju vazhdojnë me nasulmu neve, por popullë o duke ju po, edhe ata e din mirë se kushjeni, po duhet me qëndru bolë Republikës edhe zban mutut kërjeni në të drejten e tyne. Falem dhe.